Partia Demokratike do të futet në proces zgjedhor të strukturave në të paktën 35 deg në të gjithë vendin. Vendimi u mor në kryesinë e PD-s, jo vetëm për shtimin e të paktën 14 degve të reja, por edhe për zhvillimin e zgjedhjeve në strukturat e degve, ku janë shfaqur probleme gjatë procesit elektoral në zgjedhjet lokale të 2015-s. Burime nga Partia Demokratike konfirmojnë për Report TV listën e plotë të degve, ku do të zgjidhen kryetarët të rinj të degëve të Partisë Demokratike, ndërsa strukturat e PD-s në bazë janë në pritje të një udhëzimi të kryetarit Basha për këtë proces. Mësohet se në qarkun e Shkodrës do të zhvillohen zgjedhje për kryetar në degën e Malësisë së Madhe dhe shtohet dega e Vau të Dejës. Në qarkun e Lezhës, zgjedhjet për kryetar do të zhvillohen në degën e Kurbinit, bashkinë të cilën PD nuk mori pjesë me kandidatin e saj. Po ashtu në qarkun e Dibrës, zgjedhjet do të zhvillohen në degën e Bulqizës dhe të Dibrës. Në qarkun e Durrësit, zgjedhjet do të jenë në tre degë, atë të Durrësit, të Krujës, ndërsa shtohet dega Durrës Rrethina. Në qarkun më të madh, atë të Tiranës, zgjedhjet për kryetar do të zhvillohen në 10 degë, në degët 1, 2, 3, 4, 7, 12, 13, në Vorë, Kavaj dhe shtohet dega e Rogozhinës. Në qarkun e Elbasanit, do të zhvillohen zgjedhje për kryetar në 6 degë, Librazhd, Prenjas, Gramsh, Peqin, ndërsa shtohen 2 degë, në Belsh dhe Sorik. Po ashtu, do të shkohet në zgjedhje për kryetar të rinj në qarkun e Korçës në degët Pogradec dhe shtohet dega e Maliqit. Në qarkun e Beratit zhvillohen zgjedhje për kryetar në degën Ura Vajgurore, ndërsa në qarkun e Fierit në dy degë të reja në Roskovec dhe Divjak. Në qarkun e Vlorës krijohen degët e reja të Selenicës dhe Himarës, ndërsa zhvillohen zgjedhje edhe në degën e Vlorës. Ndërkaq në qarkun e Gjirokastrës do të zgjidhen kryetarët të rinj në degët e Përmetit të Pelenës, ndërsa shtohet dega e Kulturës. Nga panorama e degëve që do të zhvillohen zgjedhje, vihet re se ato janë fokusuar kryesisht në degët ku humbja ka qenë më e thellë, përjashtuar këtu bashkinë e Pogradecit, ndërsa vihet re se i vetmi qark ku nuk do të zhvillohen zgjedhje në degët e Partisë Demokratike është ai i Kuksit.